Naim Frashëri, Qerbelaja. Kënga e 25. Përmbyllëse. Besa jonë është një fjalë, dhe ajo fjalë s'është e çalë, është fjalë e Perëndisë, që i duhet njerëzisë. Nuk është fjalë e kotë. Bëj mirë, mos bëj keq thotë. Besa dhe Perëndia është vetëm mirësia. Dhe ai Zot i vërtetë, edhe gjithë ç'ka në jetë, te njeriu gjithë janë. Mos kërko më tjetër anë. Po të bëjmë mirësinë, kemi ndër ne Perëndinë, kur të bëjmë ligësitë, kemi djall e djallëzitë. Kur të jemi të vërtetë, është me ne Zoti vetë. Besojmë se Perëndia është vetë gjithësia. Fletore kemi njerinë dhe mendjen e urtësinë, se po udhë e Perëndisë s'është jashtë urtësisë. Falje kemi njerinë, miqësinë e mirësinë, se kur të duam njerinë, kemi dashur Perëndinë. S'është larg nga njerëzia edhe vetë Perëndia. Falëtore diturisë është sheshi i gjithësisë. Udhë e mirë e besë e mirë është zemra me mëshirë. Atje është dhe Perëndia, dhe e tërë gjithësia, engjëlli dhe mirësitë, djalli me gjithë të tijtë, më një vend janë të tërë, kë të duash, atë zër. Urtësi e mirësia na shpie te Perëndia. Po të zëmë ligësinë, do të vemi në greminë. Besojmë Zotin e vërtetë që është gjithësia vetë. Pa atë s'ka vend gjëkundi. Ai është krei dhe fundi. Më çdo anë që shikojmë, fytyrën e tij vështojmë. E tërë ç'është kjo jetë, është Ai Zot i vërtetë. Lulet që lulëzojnë, bukurinë e tij tregojnë. Ai është trëndafili, Ai vetë dhe bilbili. Po kur desh Zoti i vërtetë të dil faqeza në jetë, aherë bëri njerinë. Atje ta gjesh Perëndinë. Kush njohu veten e tija e di ç'është Perëndia. Te njeriu i mbaruar, i mirë e i lartësuar që ka gjithë mirësitë e të tëra dituritë, atje e gjen Perëndinë, atje tek gjen mirësinë. Se po vetë Perëndia mori fytyrën e tija. O njeri, të qofsha falë. E kupton këtë fjalë? Pa mblidh mendjen e mendohu dhe ngrehu e lartësohu, duke marrë dituritë që ta bësh natën ditë. Sa të mundsh ndritohu mirë, mos qëndro në errësirë. Nga njeriu i vërtetë s'ka më të lartë në jetë, se mendje e njerëzisë është peshë e Perëndisë. Po njeri, themi njerinë, që ka gjithë urtësinë, ka dritën e diturisë dhe të tëra mirësitë, ka me vete Perëndinë, duke pasur njerëzinë. Edhe Perëndia vetë te njeriu është e vërtetë. Ndaj njeriut të uruar, që nuk është i djallëzuar, që është pa faj e i mirë, e ka në zemrë mëshirë, të këqija s'bën në jetë, është i drejtë e i vërtetë, pa ka të lartë veti, të bukur vetëdijë, Atje është vetë Zoti, si kanë thënë që moti. Edhe ëngjëlli dhe djalli gjithë janë tek i gjalli, dhe parajsa dhe skëtera dhe gjithë ç'janë të tjera. Pa njeriu s'vdes në jetë, se s'mbetet jeta shkretë. Gjithnjë vemi e vijmë, po të parët s'i dimë. Rron e ëma dhe i ati tek i biri jetëgjati. Hëna hahet e venitet, pa kthehet e përsëritet. Po njerinë njerëzia e shpie te Perëndia, pa atë s'vlen gjë në jetë, se nuk është i vërtetë. E drejta edhe e vërteta ato janë pa të meta. Kur t'i bjerë njerëzia, mbetet si bagëtia, po si trëndafil i thatë, që i mbesin gjëmbat e gjatë. Urtësitë e mirësitë, ato na nxjerrin në dritë. Pa ligësi e pështirë, na shpie në errësirë, se na ndan nga Perëndia, na shtie te djallëzia. Mëntë na i dha në kokë, Zoti që t'i kemi shokë, neve kemi mënd të shohim, të vërtetën ta njohim. Peshë e Zotit të vërtetë, mëndja është në këtë jetë. Urtësitë e mirësitë, drita edhe dituritë janë udhë e Perëndisë, që i duhet njerëzisë. Nuk e beson Perëndinë ai që s'do njerinë. Zoti në zëmrë të ndyrë, syri dhe s'ka për të hyrë. Se atje rri djalli vetë, s'qaset Zoti i vërtetë. Në ke në shpirt mirësinë ta dish që ke Perëndinë, jo po në ke ligësitë, ke djall e djallëzitë. Si besojmë Muhamen edhe mëmë Fatimen, besojmë ashtu edhe Isanë, dhe Merjemën e Jahjanë, edhe Isufnë e Jakupnë, edhe Ibrahimnë e Ejupnë, Daudnë e Sulejmanë, Harunë dhe Musanë, edhe të tjerë e të tjerë që ishin njerëz të vlerë, se për njerinë u përpoqnë, shumë të këqija hoqnë. Kush punon për njerëzinë ka me vete Perëndinë. A e patë Mavijen dhe Mervan e Jezid qenë, Ubejdullahn e Ymer dhe Shimrin dhëmbëderr, edhe shokët e atyre s'shpëtuan prej mynxyre. Paçin mallkim e nëm, se prunë të madhe gjëmë. Këta ishin egërsirë, tanët ishin të mirë. Prandaj ne këta i shajmë, për ata zotërinj qajmë, se ata ishin dritë, këta bënë ligësitë, se ishin të pabesë, pa nëmën kanë pjesë. Për imamët ne qajmë, zi me gjithë zemër mbajmë, se ishin të vërtetë, pa i duam për jetë. Ai që bën mirësinë është mik me Perëndinë, se nuk do Perëndia kurrë punë të këqija. Ai që do njerëzinë beson Muhamet Alinë, Hatixhen e Fatimen, edhe Hasan e Hysen. Ai që bën ligësitë, ka në shpirt jezitëritë. Ai është jeziti vetë, që bën keq në këtë jetë, ka në zëmër të tij djall, pa është Mervan i gjallë. I ligu nuk është i pak, është Mavijeja plak. Prandaj mendjen ta mbledhim dhe ligësitë t'i hedhim e të zëmë mirësitë që na nxjerrën në dritë. Imam Hysejn në e doni, të pahudhë mos punoni, pa aherë mund të jetë dashuria e vërtetë. Kur të bëjmë ç'na ka thënë, e ç'mënyrë na kanë lënë, Të bëhemi njerëz thjesht, të urtë e të butë e të leshtë, të këqija të mos flasim, njeri kurrë të mos ngasim. Të mos vrasim, të mos presim, në gënjeshtrë të mos mbesim. Të mos shajmë e të qortojmë, kurrë të mos kallëzojmë, të mos hamë gjënë e huaj, të mos rrojmë posi buaj. Të jemi të arsyer, me zemrë të palyer, nakar dhe zilinë, vjedhjen edhe kusërinë, dhe të tëra ligësitë, ndyrësitë e djallëzitë, të gjitha poshtë t'i hedhim, si kafshë të mos bredhim! Të duam njerëzinë,. Shqipëtar e Shqipërinë, gjuhën e mëmëdhenë, kombin e vetëhenë, mirësitë e dituritë, zotërinë e urtësitë. Të kemi vëllazërinë, dashurinë e miqësinë, të duam shoku shoknë, të mos e përhapim toknë. Qëngji që hiqet mënjanë, egërsirat e hanë. Të mos kemi ne të ndarë gjithë ç'jemi shqipëtarë, po të jemi të bashkuar, të afër e të pushtuar. T'i hedhim marrëzitë, babëzitë e laturitë. Ligësinë e djallëzinë e të tërë jezitërinë. Të kemi nder edhe besë dhe vëllazëri e ndjesë, pa të punojmë të tërë për çdo punë që do bërë, të ndritohet Shqipëria, të na shohë Perëndia. O vëllezër shqipëtarë, shokë të mirë e të mbarë, të përpiqemi me besë, asnjë më pas të mos jesë, të mësojmë gjuhën tënë, se Zoti na e ka dhënë. Çdo kombi gjuhën e tija i ka dhënë Perëndia. Është ligë e Perëndisë gjuha që i dha Shqipërisë. Gjithkush ka mëmëdhenë, Edhe zogu ka folenë, ka edhe ai fëmijë, gjë s'e ndan nga biri e bijë. Besa na thotë ta duash mëmëdhenë e ta ruash, gjuhën e dha Perëndia, Zoti më të madh të tija ia ka dhënë njerëzisë si mëma foshnjës së sisë. S'mund të jenë të këqija ato që fal Perëndia. Nuk i thotë këto fjalë, as i marri që merr mal. Dhe ju shpesë, më gjuhë tuaj flisni, nuk më të huaj. Ti qyqe më këndon ndryshe, ndryshe ti o dallëndyshe. Mua pse të më shtrëngojnë, gjuhë tjatrë të më mësojnë? Të harronj gjuhën time, paçin nëm e mallkime. Kjo është punë e mavijesë, ma paski me të pabesë. Dashkëti, dashëki të më mundoni, së gjithash të më shkretoni, të më epni arratinë, të më shuani shtëpinë, të më lini rob për jetë, të paqenë e të shkretë, të më shitni në të huaj, të më thoni rri e vuaj, armikët të më shkelin, posi lopët të më mjelin, djemthit e mi të lëvduar, të ndjerë e të dëgjuar, të më lini mua shkretë. Nuk është turp për jetë. Nuk është turp për jetë? Unë që jam mëma juaj, të më shitni nër të huaj? Armikët rreth më vijnë, përmbi krye po më rrinë, thonjtë në grykë m'i vunë, qysh të bënj e mjera unë, gjuhën ma kanë prerë, më bënë fare të mjerë. Shumë shimër e jezitë po m'i çpojnë mushkëritë, shigjeta përmi shpinë po si gjëma po më rrinë, dhe ju djemtë e mi më shihni e bëni sikur s'më njihni. Kështu thotë Shqipëria? Po s'thotë ashtu Perëndia që i fali mend shqiptarit punëmirë e udhëmbarit pa mbretëron e vërteta që ka Mjaltë posi mbleta. Gënjeshtra s'bën dot punë, se është e ligë edhe për dhunë. Helmina vetëm ka grera, vetëm gjëmba të ka ferra. Nuk është si trëndafili që e do aq keq bilbili. Të ish ashtu, po prishej jeta, s'delte në shesh e vërteta. Do të kishte nder Syfjani dhe Jeziti e Mervani, do të donim Mavijen, nuk Alinë e Fatimenë, do të kishim Zot Mervan, s'kishim Hysejn e Hasan. E vërteta qoftë e qoftë, pa gënjeshtra u shoftë. Po ne gjithë të punojmë, të mos rrimë e të përtojmë, na dërgoi Zoti vërtetë, Për të punuar në jetë. Punëtori është i uruar, edhe puna e lëvduar, njerinë ajo jetëgjatë s'e lë kurrë duarthatë. Ne të zotë po të jemi gjithë ç'na duhen i kemi. Nuk bie Shqipëria, ka dhe për ne Perëndia. Ju të varfër E ju atë që u fali Zoti uratë, pa i prutë mirë besë Aliut e Fatimes, së drejtës e së vërtetës dhe atij Zotit të jetës, edhe ju vetë punoni, Shqipërinë ta shpëtoni, Shqipëtari përgjërohet për ju dhe me ju gëzohet, Edhe për ju shqipëtarë për punët të tij të mbarë, për mëmëdhethinë tuaj që nuk e kini të huaj, për gjuhët të Shqipërisë që është gjuhë e Perëndisë, për të sjellë shqipëtarë në udhë të mirë e të mbarë, për të gjitha mirësitë që duhen e dituritë, për nderthit të kombit tënd, për mbrothësitë që ka zënë, për çdo gjë që ka nevojë e s'thuhet dot me gojë. Për Hasan e për Hysen, për ju e për mëmëdhenë, të përpiqi natë e ditë, sa të dalëmë në dritë. Zot i madh e i vërtetë, mos na lër kurrë shkretë. Ti je Zot i gjithësisë, Perëndi e Shqipërisë. Urdhri yt po të jetë e po të duash ti vetë, gjithë punët mbarohen, gjëkundi nuk ndalohen. Fali, fali Shqipërisë gjithë ç'ke të mirësisë. Edhe ju gjithë të mirët mos na lini në errësirët. Zot i madh për Qerbelanë, për Hysejn e për Hasan, për ata të 12 që hoqnë aq keq në jetë, për gjithë ato mundime, për gashërimën time, Shqipërinë mos e lër të prishet e të bjerë, po të jetë gjallë përjetë, gjithë ç'i duhet ta ketë, të rronjë e të mbretëronjë, të jetë lulëz e zonjë. Fali ti vetë zuratë, Që të jetë jetëgjatë. Shqipëtari trim e flet si ka qenë le të jetë, të ketë gjithë urtësinë, e ta dojë Shqipërinë, të vdesë për mëmëdhenë si Myhtari për Hysen, të ngjanjë me Ibrahimn edhe me Eba Myslim, të jetë trim e i mirë, po të mos jetë egërsirë, të jetë i qytetëruar, i ditur e i mësuar, t'i apë nder Shqipërisë, U bëftë e Perëndisë. Naim Frashëri, Qerbelaja, kënga përmbyllëse.